Shenjat që do të kenë më shumë fat më 22 gusht. Shenja e parë si gjithmonë vazhdon të jetë Luani, fati vazhdon të jetë në anën tënde, sepse dielli është ende në gradat e fundit të shenjës, ndërsa Jupiteri dhe Mërkuri vazhdojnë të qëndrojnë në Luan. Kjo do të jap një kombinim shumë të fortë të vetbesimit, komunikimit dhe dëshirës për të bërë diçka të rëndësishme për veten. Mund të ndihesh se je gati të mbyllësh një kapitull dhe të hapësh një tjetër. Nëse ke një ide që e ke mbajtur për vete, sot është momenti i mirë ta ndash me dikë. Mund të marrësh një përgjigje pozitive ose një këshill që të ndihmon ta çosh më tej. Në punë njerëzit mund të të kushtojnë më shumë vëmendje. Mos ke frikë të tregosh çfarë di të bësh, por mos e tepro duke u përpjekur të provosh vlerën tënde. Në dashuri Venusi në peshore favorizon komunikimin dhe afrimin. Nëse je beqar, një bisedë mund të kthehet në një njohje interesante. Nëse je në lidhje, një moment i thjeshtë së bashku mund t'ju afrojë shumë. Fati yt sot nuk është thjesht një rastësi, ai vjen sepse ke mundësi të tregosh veten në momentin e duhur. Shfrytëzoje ditën për mos premto gjëra që nuk je gati t'i realizosh. Pastaj vjen Shigjetari, hëna të jep avantazh. Hëna është ende në shenjën tënde gjatë pjesës më të madhe të 22 gushtit shigjetar dhe kjo të jep një energji shumë të fortë personale. Mund të ndihesh më optimist, më i hapur dhe më i gatshëm për të bërë diçka ndryshe. Pas një jave me shumë mendime dhe përgjegjësi, sot mund të ndjesh nevojën të marrësh frymë dhe të shijosh pak më shumë jetën. Një nga burimet kryesore të fatit mund të jetë një person. Një telefonat, një takim, një mesazh ose një ftesë mund të të çojë drejt një mundësie që nuk e kishe planifikuar, prandaj mos u mbyll në shtëpi, nëse ke mundësi të dalësh dhe të takosh njerëz. Në punë ose në planet për të ardhmen, Jupiteri në Luan të ndihmon të mendosh më larg. Nëse ke menduar për një udhëtim, një projekt, një kurs, një ndryshim pune apo një ide që lidhet me internetin, sot mund të shohësh më qartë ku duhet të fillosh. Në dashuri energjia është e mirë, beqarët mund të tërheqin dikë përmes humorit dhe mënyrës së tyre të drejtë për drejtë, çiftet mund të kalojnë një ditë të këndshme duke bërë diçka ndryshe. Mos haro vetëm se në fund të ditës hëna kalon në pritësjap, pra dita nis me dëshirë për liri, po përfundon duke kërkuar më shumë seriozitet dhe planifikim. Ujori, një mundësi mund të vijë nga një person tjetër, këtë herë je mes 5 shenjave më me shumë fat dhe arsyeja kryesore lidhet me marrëdhëniet dhe njerëzit që ke pranë. Jupiteri në Luan po aktivizon fort zonën e partneriteteve për ty, kjo do të thotë se një person tjetër mund të luajë një rol të rëndësishëm në një zhvillim që të intereson. Nëse je duke kërkuar një mundësi pune, një bashkëpunim ose një ndryshim në jetën personale, mos mendo se duhet ta bësh gjithçka vetëm. Një partner, koleg ose person që sapo njeh mund të jap informacionin ose ndihmën që të duhet. Në dashuri kjo është një ditë interesante. Nëse je beqar, mund të shfaqet një person që të bën të mendosh ndryshe. Mund të mos jetë domosdoshmërisht dikush që të ngjan ty, përkundrazi, mund të jetë dikush që të sjell një kënd vështrim të ri. Nëse je në lidhje, mund të kuptosh se një problem zgjidhet më lehtë kur flisni si ekip dhe jo si dy njerëz që luftojnë kundër njëri tjetrit. Hëna në shigjetar favorizon edhe miqësitë për të ardhmen ose planet. Një bisedë me një mik mund të jap një ide të vlefshme. Sot mos e refuzo një mundësi vetëm sepse vjen nga një drejtim që nuk e kishe menduar. Fati yt mund të vijë përmes dikujt tjetër. Pritësjapi, nga ideat e diçka konkrete. Pritësjapi sot je në një pozicion interesant sepse pjesën më të madhe të ditës hëna është në shigjetar, por në orët e vona kalon në shenjën tënde. Kjo do të thotë se dita fillon më e qetë dhe më reflektuese, ndërsa më vonë energjia bëhet shumë më personale për ty. Gjatë ditës mund të kesh nevojë të qëndrosh pak larg zhurmës, mund të mendosh për gjëra që nuk i ke treguar askujt dhe të kuptosh se çfarë dëshiron të ndryshosh. Mos e konsidero këtë humbje kohe, përgatitje. Në punë dhe financa, Jupiteri në Luan të shtyn të mendosh më seriozisht për burimet e përbashkëta, investimet, pagesat dhe mënyrën si mund të krijosh më shumë siguri. Mos merr rrezik pa informacion, por nëse ke një plan të mirë sot mund ta zhvillosh më tej. Në dashuri Venusi në peshore të ndihmon të ruash një komunikim më të butë. Nëse je në lidhje, mos lejo që puna ose përgjegjësi të marrin gjithë vëmendjen. Partneri ka nevojë edhe për kohën tënde. Nëse je beqar, një person serioz mund të duket më interesant se një histori e shpejtë. Kur hëna të hyjë në britsjap në mbrëmje, do të ndjesh më shumë energji dhe vendosmëri. Fati yt sot është aftësia për ta kthyer një ide në një plan konkret.
Dhe gaforia, një ditë për të fituar më shumë siguri, ti hyn në peshën e shenjave më me shumë fat gafore, sepse Marsi vazhdon të jetë në shenjën tënde dhe të jep një shtys të fortë për të vepruar. Mund të kesh më shumë energji se zakonisht dhe një dëshirë të qartë për të mbrojtur atë që është e rëndësishme për ty, por fati yt sot nuk vjen duke luftuar me të gjithë. Përkundrazi, vjen kur përdor energjinë tënde për një qëllim konkret. Nëse ke një çështje pune, familje ose financiare që kërkon zgjidhje, mos e shty më. Merr hapin e parë. Në dashuri Venusi në peshore të sjell dëshirën për më shumë qetësi dhe siguri emocionale. Nëse je në lidhje, mund të keni një bisedë për shtëpinë, familjen ose një plan të përbashkët. Nëse je beqar, mund të tërheq dikush që të jep ndjesinë e stabilitetit dhe jo thjesht emocionin e momentit. Hëna në shigjetar të ndihmon të rregullosh gjërat praktike dhe të mos lejosh që emocionet të bllokojnë. Mund të vendosësh të ndryshosh një zakon, të organizosh më mirë ditën ose të marrësh një vendim që e ke shtyrë. Në financa, mos shpenzo për të kënaqur një emocion të momentit. Ruaj atë që ke dhe mendo për atë që dëshiron të ndërtosh. Fati yt me 22 gusht është te veprimi i zgjuar. Mos prit që gjërat të ndryshojnë vetë. Bëje hapin e parë.